Mbi 2000 viktima nga tërmeti në Marok. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Miliona qytetarë të Marokut janë detyruar të kalojnë natën jashtë shtëpive të tyre nga frika e lëkundjeve sismike. Pasojat e tërmetit me magnitud 6.8 të shkallës Richter që u regjistrua rreth orës 11 të natës të së premtes janë katastrofike. Zyrtarisht numri I viktimave ka shkuar në mbi 2000. Ministria e Brendshme raporton për mbi 2000 të plagosur nga të cilët 1400 janë me dëmtime të rënda. Bilanci tragjik pritet të rëndohet edhe më tej pasi qindra persona të tjerë raportohen të zhdukur dhe kërkimet e forcave të shpëtimit vazhdojnë. Ekipet e emergjencës janë në luftë me kohën për gjetjen e sa më shumë të mbijetuarve nën rënoja, por siç bëjnë të ditur autoritetet vendase. Zona ku regjistruan lëkundjet dhe ku ka më tepër dëme është malore dhe shumë e thepisur dhe arrihet me vështirësi. Në ndihmë të tyre janë angazhuar qindra trupa ushtarake. Mes qyteteve më të dëmtuar është Marakeshi, që ndodhet pranë epiqendrës. Qyteti që e ka zanafillën që në shekullin e 12 është nën mbrojtjen e UNESCO-s, por tërmeti ka shkaktuar krahas viktimave edhe dëme të shumta në ndërtesat historike të islamizmit të hershëm. Ekspertët e konsiderojnë këtë si tërmetin më të fuqishëm të paktën në 100 vitet e fundit me një magnitud të pazakon, pasi më herët në Marok nuk janë regjistruar lëkundje mbi 6 ball. Në ndër të viktimave të këtij tërmeti, qeveria marokene shpalli 3 ditë zie kombëtare.